Kur më fund pandemia, o bëshë e jep datën më në fund? Pyetja që ne të gjithë bëjmë është se kur do të rikthehemi në normalitet dhe përgjigjja për këtë vjen vetëm nga ekspertët. Autoritetet shëndetësore, shkencëtarë dhe qeveritë po mundohen të japin një përgjigje. Gjithashtu organizata botërore e shëndetësisë ka bërë llogaritjet e veta dhe sipas saj jeta normale nuk do të kthehet para vitit 2022. Vetëm në vitin 2022 do të ketë mjaftueshëm persona të vaksinuar dhe për të zhvilluar imunitet, tha doktoresha e OBSH-s. Kështu që si pasaj, vakcina do të jetë e disponuashme shumë më përpara, por efekti i saj nuk do të jetë me një herë shumë, pasi do të duhet ko që të prodhojt për një vakcinim masiv. Mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton në Youtube, jeto shëndet